Bismillahirrahmanirrahim. Në emër të Allahut mëshiruesit, mëshirbërësit. Të gjitha falenderimet, adhurimet, lavdi i takon Allahut të madhnushëm. Atë e falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet, selamet tona, duat tona më të ngrohta, ja shprehim, ja adresojmë Rullës e pejgamberis, halkës e pejgamberis, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan po e pasojnë dhe do ta pasojnë rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit. Të nderuar teleshikues, vëllezër dhe ju motra kudo që jeni, ju përshëndes me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jemi zbashku në emisionin para iftarit që realizohet çdo ditë gjatë muajit Ramazan në televizionin Besa, ku sonte për të folur për një temë shumë të rëndësishme, sofra e Ramazanit 2021, kemi ftuar hoxhën e nderuar njerit edhe koordinatorin e shoqatës humanitare Bereqeti, dega në Prizren, Kurtish Efendi Hoxhaj, ku hoxhës së nderuar i dëshirojmë mirësardhje. Efendi, mirë se erdhën në emisionin tonë. Mirë se u gjetëm, falenderoj për ftesën. Edhe ne ju falenderojmë përzemërsisht që keni ardhur deri këtu dhe inshallah të kalojmë çaste të bukura dhe një emision të bukur. Inshallah. Kurtish Efendi, tema për të cilën do të flasim do të jetë sofra e Ramazanit, pra 2021. Është një slogan, themi, pra këtij viti që ju e udhëhesni këtë shoqat humanitare të Bereqetit, dega në Prizren, ku e ka bazën edhe në Prishtinë. Po para se t'ju bëj disa pyetje rreth kësaj teme, dëshirojmë të ndëgjojmë se si keni kaluar këto ditë të muajit të bekuar të Ramazanit. Bismillahirrahmanirrahim. Falenderojmë Allahun xhaleshanu, salavatet ja dërgojmë pejgamberit alayhis salam. Falenderoj njerë për ftesën, lusim Allahun që të na ketë pranuar edhe këtë ditë agjerimi dhe gjitha lutjet dhe ibadetet, punët e mira të cilat na edhe do thot gjithë jemi duke i bën këto ditë. Ka dashur Allah xhaleshanu që këto ditë veç po kalojnë, që Allahu ka thonë Kur'an për ditë të numëruara, veç ditët e numëruara po ecin një nga një, me shpresë që te Allahu të jenë të pranuara gjitha ibadetet, por neve këtu jemi tash në këtë muaj e bekuar të Ramazanit, themi jemi në një maraton ndërkombëtare të madhe, sepse këtë rruzulli toksor, këtë globi vetëm kanë filluar me aktivitetet e tyre, me ibadetet, duat, lutjet, agjerimet, sadakatet ndryshme, dhe çka është e mira kësaj, çdo kush që ka hyrë këtë lojë, themi këtë maraton, në fund do të jetë i shpërblyer. Këtë garë pra. Në këtë garë do thotë gjithë do të jenë fitues. Nuk janë sikur gara tjera që vendet e para shpërblen, por këtu do të shpërblen të gjithë. Shpresojmë te Allah xhaleshanu që edhe neve gjithë pra të jemi pjesëtar dhe hizetar të kësaj garë dhe në fund shpërblemi çdo kush nga mundi që ka bërë gjatë këtyre ditëve këtij muaji të bekuar të Ramazanit. Ka dashur Allah xhaleshanu dhe koha e mirë, freskët, elhamdulillah, do thotë që Allahu ka dhënë ndihmën e tij për gjithë ata të cilët vetëm kanë filluar me agjerimin. Shpresojmë me një agjerim pranuar te Allah xhaleshanu. Edhe ne shpresojmë që Zoti na pranojë çdo ibadet, çdo lutje, çdo sakrificë që e bëjmë gjatë këtij muaji të bekuar, sikur që e përmendet Hoxha Efendi, është një kohë që me të vërtet duhet të garojmë, nga se Allahu nuk shikon kush është i pari, i dyti, i treti, pra po hym këtë garë, çdo njëri prej nesh do të shpërblet, inshallah. Hoxha Efendi, dhe jeni koordinator i shoqatës humanitare të Bereqetit, dega në Prizren. Është një shoqatë humanitare që ka lidhje me Këshillin e Bashkisë Islame të Prizrenit, apo edhe me bazën pra në Prishtinë, Kosovë, Bashkia Islame të Kosovës. Kështu, si pyetja e parë, cili është historiku i kësaj shoqate humanitare Bereqeti? Po, si shoqatë humanitare Bereqeti, kjo është veç e themeluar që nga viti 1999, pra në kohën e luftës këtu te neve në Kosovë, pikërisht është themeluar në tani Maqedoninë e Veriut nga institucioni i Bashkisë Islame të Kosovës, e cila veç ka filluar aktivitetin e saj duke u marrë me refugjatët kosovar të cilët ishin të strehur në Maqedoni e Veriut atëherë në atë kohë. Dhe nga kjo kohë do thotë shoqata humanitare Bereqeti ka vazhduar me aktivitetin e saj humanitar pa ndërprerje, do thotë
në përgjithësi do thot në sfera të ndryshme të jetës sociale me të cilën do thot njerëzit janë ballafaque, që është e mira e kësaj do thot shoqata humanitare Bereqeti, pra kjo është e shtrim në tërë territorin e Republikës Kosovës. Pra do ta kemi parasysh, shoqata Bereqeti është sektor në vete i humanitar i Bashkisë Islame të Republikës Kosovës. Sigur gjithë sektorët tjera që i ka, Bashkia Islame do të ka menduar dhe ka themelu pra që nga ju ka dhe sektorin humanitar që merret me çështje të humanizmit. Edhe kjo ka shtrirje në tërë territorin, në gjitha komunat, do thotë janë koordinatorët, dhe pastaj prej komunave do thotë janë edhe në për gjitha fshatrat themi, sepse neve kemi në çdo fshat, në çdo vend kemi imamët, bashkëpunëtorët tonë, edhe ata llogaritën si pjesë aktive themi e humanizmit të Bashkisë Islame të Kosovës, sepse imamët janë të nderuar, janë ata të cilët e din mas miri gjendjen e xhamatit tyre, popullit, fshatrave, të lagjeve ku ata jetojnë, dhe kështu që do të ata janë që bëjnë verifikimin e rasteve, hulumtimin e tyre dhe pastaj do thot në koordinim me koordinatorin e këshillit apo edhe të qendrës, do thot dhe i dilet në ndihmë familjeve të cilat janë më së të nevojshme. Themi shoqata Bereqeti ka një aktivitete të larmishme me të cilat merret, por ajo që është e veçantë kësaj shoqate, themi që dallohet nga shoqata tjera, do thotë se ka një diçka që dallon, sepse në shoqatën Bereqeti gjitha shpenzimet i mbulon Bashkia Islame. Në këtë rast, në Prizren i mbulon Këshilli i Bashkisë Islame. I Prizrenit. Çka ka nevojë do thotë shpenzime, energji elektrike për zyrën, depot, derivatet e naftës dhe çdo gjë do thotë punëtorët të cilët merren punë me ta, do t'i mbulon Bashkia Islame. Do të njerëzit kur japin ndihmat e tyre në Bashkinë Islame për shoqatën Bereqeti, do thotë çajo shumë që i japin ata, po supozojmë nëse një bamirë s'ka shpreh dëshirën me i dhuru 200 euro, që ato 200 euro me shku tek një familje në nevojë, që ato 200 euro që ai ka dhuru, ata automatikisht kalojnë tek familja, pa u ndal hiç për shpenzime dhe për gjëra tjera, sepse Bashkia Islame është ajo që i mbulon do thotë pjesën e logjistikës. Do thotë çdo bamirësi që vjen në Bashkinë Islame të shoqata Bereqeti, e gjitha ajo do thotë kalon tek nevojtari, do thotë pa ju mungu hiç asgjë. Dhe kjo është një e veçantë që e dallon nga shoqata tjera, të cilat po supozojmë se ndalin nga bamirësit shpenzimet e tyre, sepse kanë edhe ata do thotë derivate me ditjet punëtorëve, ushqime jashtë Ramazanit apo edhe kështu, sepse janë në aktivitet. Mirë, po te Bashkia Islame është e kundërta. Do thotë krejt bamirësia shkon në vendin e duhur dhe do thot mbulimi është nga institucioni. Çdo gjë që ka kategorinë e saj dallohet dhe do thot kategorizohet varet prej niyetit ku ka bën njeriu me dërguar. Do thot ajo komplet çysh vjen edhe shkon atje. Pra kjo është në pika shkurta një far historiku i kësaj shoqate, pra edhe një herë po përsëriti sepse është në interesin e opinionit publik se shoqata Bereqeti pra është një organizatë e cila vepron dhe punon nën ombrellën e Bashkisë Islame të Republikës Kosovës, e shtrirë në gjithë territorin, në çdo qytet dhe në çdo fshat do thotë i kemi pra njerëzit përfaqësuesit tonë të cilët merren me aktivitete, pra nuk është ndonjë OJC e themeluar nga disa individ apo diçka, por është organizatë apo është shoqatë e cila menaxhohet nga do të institucioni i Bashkisë Islame të Republikës Kosovës. Kur të shëvendi në vërejtëm do të thotë historikën e shoqatës humanitare Bereqeti, pa do të thotë detajet e kërkuar nga kjo pyetje. Tani neve na intereson, ju përmendet, po neve na intereson edhe për teleshikuesit gjithsa ata që kanë dëshirë të ndihmojnë dhe sidomos këtë muaj të bekuar, dihet se pejgamberi sallam ka qenë gjithmonë bujar. Mi po gjatë muajit të Ramazanit bujaria e tij u shtu më tepër. Prandaj më do mos kur dëshirojmë të ndihmojmë, kemi pak dëshirë që zemrat tona të flenë ala më tepër, atëherë
Cilat janë aktivitetet e kësaj shoqate, pra, shoqatës Bereqeti? Po, shoqata humanitare Bereqeti ka aktivitete të larmishme, do thot çka ka të bëjë me humanizëm, do thot në aspektin social. Kështu që do thot është shoqatë e cila merret me sigurimin e pakove ushqimore për familjet në nevojë. Kështu që do të neve po themi ashtu në Prizren merremi me sigurimin e pakove ushqimore mujore për familjet të cilët janë me fëmijë tim dhe që janë të regjistruar në shoqatën tonë humanitare Bereqeti, të cilët kanë bërë kërkesë për me përfitu nga pakot tona, të cilët kanë sjell dokumentacionet e nevojshme, certifikatin e vdekjes prindit dhe dokumenta tjera, të cilat janë do thot të nxjerra nga organet kompetente. Paraprakisht hulumtohet, pra do të thotë. Po, për ata edhe më herë thamë se neve kemi njerëzit në imamët bashkëpunëtorët tonë në çdo vend. Dhe kështu që do thot ata janë të cilët edhe i adresojnë familjet për më ardhmë me kërku deri te neve. Do thot ato familje të cilat e kanë gjendjen më të rënduar ekonomike. Kështu që do thot merremi me këto pako ushqimore, pastaj do thot përparësi përveç jetimëve, neve u japim pleqve të cilët janë të vetmuar, ato raste ku neve i dim dhe i kemi identifikuar që jetojnë të vetmuar dhe nuk ka kush kujdeset për ta, mundohemi sado pak me u sigurue, do thot ndonjë pako ushqimore higjienike. Kjo është pjesë e aktivitetit, gjithashtu nga pjesë e aktivitetit tonë është edhe shpërndarja e veshmbathjeve, po edhe grumbullimi tyre. Do thot qoftë veshmbathje të kategorisë së parë, do thot qoftë edhe veshmbathje të kategorisë së dytë, të cilat njerëzit nuk i përdorin shtëpitë e tyre sepse ju kanë rrit fëmijët e tyre dhe tani janë të përdorshme ato veshmbathje dhe ata i sjellin deri në depon apo në vendin ku është pika e shoqatës humanitare Bereqeti këtu Prizren, ku bashkëpunëtorët tonë do thot bëjnë klasifikimin e tyre, ndarjen e tyre për gjinit, moshat e ndryshme dhe kur vjen një familje kërkon veshmbathje, ajo do thot hyn sikurse me hyn në një qendër tregtare, në një market dhe merr ato që ajo ka nevojë. Do thot kjo është pjesë e aktivitetit shoqatës tonë, sepse dhe neve nuk e marrim në atë pako me rroba që she ka pru dikush dhe mi adhuru një familjes që ndoshta ato janë ketë për fëmijë të vegjël dhe ai ka fëmijë të rritur dhe nuk i kryn punë. Mirë po do thot bëhet klasifikimi dhe familja merr atë që asaj i kryn punë. Gjithashtu nga aktivitetet tjera të shoqatës këtu në Prizren tash, pasi veç jemi do thot fokuzuar në degën e Prizrenit, kemi do thot kemi shpërndarjen e bukës, do thot që kemi fillu bine një aktivitet nga mesi i vitit kaluar, duke pa gjendjen pandemike me të cilin po përballemi, atëherë kemi hap aksionin do thot për dhurimin e bukës falas, e cila do thot shpërndahet çdo ditë. Kemi për momentin do thotë në Prizren në 3 pika, 3 qendra ku shpërndahet bukët, kryesisht në xhamit, dhe sot inshallah veç kemi startuar edhe me një pikë të re në fshatin Zhur, nga edhe atje ku njerëzit do thotë nga i komunitet në fal bamirësve nga diaspora, të cilët kanë shpreh dëshirë me bashkëpunu me neve përmes imamëve të fshatit dhe do thotë ku neve veç vitin e kaluar nga mesi i vitit kemi bashkëpërndarë mbi 10.000 bukëve. Do thot për vitin, po flasim për vitin 2020. Kurse kur dalim te viti 2021 këtë vit që jemi do statistika që kemi nxjerrë, do thot vetëm deri më sot, do thot kemi bën 4190 bukë janë shpërndarë. Sot deri sot, do thot këto 4 muajt e parë të këtij viti, do thot janë njerëzit bamirësit të cilët kanë shpreh dëshirë dhe kanë marrë një pikë, neve këtë pikë e mbulojmë për 2 muaj, për 3 muaj, për 5 muaj, njerëzit tjerë për shembull të cilët bin mjetët tek neve dhe neve do thotë e bëjmë pagesën e bukëve që shpërndahet, do thotë kjo është një aktivitet në vete, i cili edhe do të vazhdojmë, inshallah fal njerëzve të vullnetit mirë, bamirësve të cilët vazhdimisht po kontribuojnë, kështu që do thotë aty po merren bukët, njerëzit të cilët nga imamët e lagjeve janë caktuar pak a shumë ata që janë më të nevojshëm, mirë po edhe ndonjë kalimtar i rasti që ka nevojë për bukë mundet me marrë, do thotë që është e mira këtij aktiviteti kemi ku neve edhe nuk e dim se kush doron bukë. I kemi vitrina dollapët, bamirësi shkon blen bukë për vete, familjen e tij dhe 3, 4, 5 bukë shkon i lën do të vendos aty, që kalimtar
punëtarët do thotë që janë nevojtarët i marrin, do thotë që prapë thëmë ne nuk e dim se kush janë ata që i lanë. Do thotë kjo është një prej aktiviteteve që na karakterizon. Gjithashtu shoqata humanitare Bereqeti mirët edhe me aktivitete tjera, kur ka do thot donator, kur ka kërkesa me ndërtim, rinovim të shtëpive, mobilim, do thot mobilim, ndrim të dyerve dritareve, ndrim të mobiljeve, do thot varet prej kërkesave të njerëzve. Zakonisht njerëzit e neve do thot i adresojnë kërkesat e tyre, ai ka nevojë, dritarët i ka shumë dëmtuara, do thot nuk janë të përdoroshme, atëherë neve do thot me kalimin e kohës bisedojmë me njerëzit e vullnetit mirë, me bizneset, kështu që do të edhe mundim edhe sigurojmë do të ndrimin e tyre, dyre, do të çka ka nevojë. Kjo është do thot shoqata Bereqeti është shoqatë e cila jeton me njerëzit e kësaj kategorie. Neve lutim te Allahu xhaleshanu që mos ketë njerëz të cilët na drejtohen për kërkesa. Mirë po, edhe atë kur drejtohen neve mundohemi, po themi mundohemi, mos zgjedh problemet e tyre. Gjithashtu do thot kemi edhe aktivitete tjera gjatë kohës sezonës së dimrit, shpërndarjen e drunve për ngrohje për familje nevojë, dhurimin e mjeteve shkollore për fëmijët e familje të cilët janë me kushte të rënda ekonomike, apo pagesën në ndonjë borxhi për ndonjë familje, qoftë energji elektrike, mbeturina, do thot ujë, çka do që ato kanë nevojë. Kjo thjesht prej kërkesa donatorëve. Vinë donatorët, kërkojmë prej neve, bashkë bisedojmë me ta. Një mira shoqatës humanitare Bereqeti është e hapur me gjithë. Kemi raste ku njerëz, sidomos në këto ditë Ramazanit, po dhe jashtë Ramazanit, vjen dhe kërkon, thotë unë i du 5 familje me jetim. Dhe neve nuk ngurojmë, automatikisht i marrim 5 familje, ja japim kontaktet, adresat, nëse ka nevojë marrim bamirësin e çojmë deri tek familja që ai me po gjendjen dhe me zemra ti me po do thot me i flet se ku po shkon bamirësia ti. Kemi edhe nga po themi ndoshta ndonjëherë edhe prej shoqatave tjera që na kërkojnë bashkëpunim për me identifiku rastet, neve i japim do thot emrat apo adresojmë se ku me shku me dhuru atë ndihmën e tyre. Kjo pikë që jemi këtu më intereson mua se viti kalum zaten jemi ballafaquar me pandemi. Edhe ende është duke vazhdu pandemia. Si është gjendja në përgjithësi? A ka nevojtar të shumë? Si është halli tymve? Po, te pas parasysh veç vitin e dytë pandemisë, ku shumë njerëz edhe kanë humbë vendin e punës si pasojë e kushteve që janë kriju nga pandemia, atëherë veçëm edhe është kërkesa e njerëzve për ndihmë. Do thotë kjo është një përballje me cilën neve do thotë po ballafaqohemi. Do thotë viti i dytë që kemi kërkesa të shumta. Mirë po ka dashur Allahu xhaleshanu që rahmeti mëshira e tij është përkundër kësaj sprove që e ka çuar te neve, do thotë janë shtuar edhe bamirësit. Alhamdulillah. Nga vendi dhe nga diaspora që unë do thotë i falenderoj nga përmes ekranit tuaj televiziv, të gjithë bizneset e vendit, njerëzit e vullnetit mirë, po edhe ata nga diaspora vazhdimisht janë duke kontribu. Dhe përveç që ashtu numri i kërkuesve të lëmoshës apo të ndihmës, mirë po është kërshtu edhe numri i njerëzve të cilët kërkojnë me ndihmu dikan. Thash edhe ma herët do thotë vjen kërkon familje, e adresojmë deri atje, bashkë bisedojmë çka mundet me ndihmu asaj familje, japim ide, kjo familje ka këtë bosh të rrymës, kjo familje ka, po supozojmë këto, dhe ai do thotë mundet me marr përsipër me ndoshta nëse jo krejt me mbulu, por me e zbut gjendjen e saj. Do të këto janë prej aktiviteteve që neve do thotë kemi bën, pasi që veç ishim përmendën edhe vitin e kaluar, do thotë neve vetëm vitin e kaluar do të prej kohës pandemisë se shoqatë humanitare Bereqeti kemi bashkëpërndarjen e mbi 4000 pakove ushqimore. 4000 pakove. Mbi 4000. Do thotë vetëm prezant. Tash jemi duke fol vetëm për prezant. Do thotë mbi 4000 pak, janë shpërndar mbi 10000 kg miell, mbi 10000 buk falas. Do thotë kjo ket fal njerëz të vullnetit mirë. Do të cilët kanë dhuruar mjetet e tyre për me ndihmu familje, pastaj do thotë që ndihmu familjet me ngrohje, që ndihmu do thotë me drum, me gjëra tjera të cilat janë mëse të nevojshme. Po. Tani Hoxha Efendi, jemi tek titulli i temës. Pra kemi titulluar Sofra Ramazanit 2021.
Dhe thjesht pse është titullu kjo temë kështu? Po kjo kampanjë ka fillu tani me që është viti i 2 që ka fillu si sofra e Ramazanit, dhe qëllimi i kësaj kampanje ka qenë mos organizimi i iftarëve. Do thotë qysh nga vitin e kalum, do thotë po dhe tash do që ka qenë përballmi, që ka qenë tradit në për gjitha vendet, familjet muslimane, në për fshatra, në për lagje ndryshme, organizimi i iftarëve në sheshe, në xhami, në restorante të ndryshme, bizneset me punëtorët, me bashkëpunëtorët e vet, dhe ka lind ideja që tani do thotë këto iftare të shndrohen në pako ushqimore. Dhe kjo pako do thotë le të jetë pra një iftar për një familje. Vitin e kalum do thot shoqata Bereqete në nivel republike ka synu me i bon 10.000 pako që me i shpërnda. Mirë po alhamdulillah fal njerëzit vullnetit mirë, kjo shifra është e kalu dhe ka shkalu mbi 25.000 pako në nivel të Republikës Kosovës që në shpërnda. Do thot këto kanë qenë 25.000 iftare të cilët njerëzit i kanë bon familjet e tyre, në xhamit e tyre, në lagjet e tyre, në përsheshe. Dhe kjo pro ka lind si ide që neve të miremi me diçka. Neve të organizojmë diçka që mos ta humbim këtë tradit e cila do thot ka vlerë të muslimanët, ka vlerë të njerëzit gjatë muajit bekum të Ramazan, dhe kështu që atër ka lind ideja që neve të miremi pra me këtë sofrën e Ramazanit, e iftarit, dhe kjo sofrë pra gjatë Ramazanit të dedikohet familje, pra edhe këtë vit gjithashtu sikur se vitin e kalum, do thot neve vetëm kemi fillu kampanjën nga data 3 e këtij muaji deri më datën 20, po pikërisht java e parë para Ramazanit dhe java e parë e Ramazanit është ajo e cila do thot është si kampanjë në nivel në çdo komune, po edhe kështu të neve në Prizren, që do thot neve me bë grumbullimin dhe shpërndarjen e këtyre pakove që familjet me pas do të një iftar. Themi do të qëllimi i kësaj pra është që me pas një iftar dhe një sifir. Pse jo dhe ma shumë. Po qëllimi i kampanjës është kjo, dhe neve do thot nuk do thot që tash ky aktivitet do të ndërpritet mas datës 20. Ky aktivitet vazhdon deri në fundin e Ramazanit, por aktiviteti bamirësisë vazhdon edhe jashtë Ramazanit, do thot gjatë muajit tjerë që shtam edhe më herët neve se kemi familje. Po, në Ramazan shtohet, do thot po themi kërkesat për ndihmë, po dhe shtohen kërkesat për me bon njerëzit sepse muaji i Ramazanit është muaji i bamirësisë, muaji i mëshirës, i rahmetit. Dhe kështu që njerëzit do thotë kanë vullnet dhe dëshirë që të jenë aktiv, të kontribojnë me mjetet e tyre, pra të mos ta humbin atë vlerën e iftarëve që kanë bën shtëpitë e tyre, dhe tani do thotë e ndini kënaqësi do të që këto iftare, këto të mira do thotë shkojnë njerëzve të cilët janë më se të nevojshëm, duke pas pra parasysh pra po themi gjendjen pandemike e cila është bë. Lutim në Allahun xhaleshanu për hir këtyre ditëve dhe netëve këtij muaji të bekum të Ramazanit që këta njerëz vullnetit mirë të shpërblejnë dhe neve si popull, po edhe në përgjithësi si glob të na largoj këtë sprovë, pra këtë pandemi, dhe t'i kthejmë normalitetit. Kur i kthejmë normalitetit, njerëzit fillojnë punën e tyre, ata të cilët do thot janë të aftë për punë dhe nuk kërkojnë, kështu që edhe prej neve do thot është themi në atë kuptim më e lehtë, sepse puna jonë do thotë ka një intensitet më të vogël, që neve vazhdimisht lutemi që me pas sa më pak punë në këtë rast. Mirë po, kemi kategori të ndryshme. Kjo nuk ndalet asnjëherë, nga se edhe Zoti i Madhënishëm neve ku na ka kriju në atë formë, në atë mënyrë që ne me jetu në këtë botë, mirë po padyshim nuk do të mund të ikim edhe sprovave. Prandaj gjithë ata të cilët kanë do të sprovohen me pasuritë e tyre. Gjithë ata të cilët nuk kanë padyshim do të sprovohen me durimin e tyre. Dhe kjo gjithmonë do të ekzistojë, dhe shoqëri që ekzistojnë shoqatat humanitare në këtë rast shoqata e Bereqetit që me anë të donatorëve normal do t'i ndihmojnë edhe atyre të cilët nuk kanë padyshim. Po, do thotë kjo është mëse e vërtet, pra po themi duke falendëruar edhe bashkëpunimit të mirë, do thotë gjithë imamëve në çdo lagje, në çdo fshat, po tejkalohen në këto vështirësi me cilat po përballemi edhe që viti i dytë pandemisë,
sepse imamët tonë tani po koordinohen, po bashkëpunojnë me bizneset e lagjës qytetit, me xhamatlitë e tyre, me njerëzit të cilët i kanë nga xhamati i tyre, por që jetojnë dhe veprojnë apo punojnë në diasporë, po koordinohen mes ta dhe përmes tyre do thotë po kanalizohen edhe të ardhurat, pra donacionet e tyre deri në shoqatën Bereqeti, qoftë përmes xhirollogarisë e cila është e hapur, përmes xhirollogarisë bankare, këtë rast të Këshillit Bashkisë Islame, përmes aktiviteteve që ata mundën në mënyrë direkte me dhuru do thotë në zyrën e Bashkisë Islame, në zyrën e shoqatës Bereqeti, por edhe te imami. Do thotë gjithmonë neve jemi mundu sadopak me letu pak a shumë këtë rast punën për shkak të pandemisë, që mos me pas shumë kontakte njerëz njëri me tjetrin, kështu që një xhamatli me imamin e tij shpreh dëshirën me kontribue dhe ai imam do thotë merr përsipër organizimin, në këtë rast po themi nëse me një fshat, një bamirë si një fshati shpreh dëshirë me ndihmue, do thotë komunitetin atij fshati, komunikon me imamin bashkëpunim me koordinatorin apo me stafin e shoqatës Bereqeti, organizojmë paketimin e këtyre ndihmave për zgjedhjen do thotë familje që veç imami pra po themi është ai i cili e din më së miri se kush janë ata të cilët duhet me ndihmu, dhe kështu që do të çaj bashkëpunim dhe çato ndihma të cilët vijnë, nuk po themi ne tash të bëhemi lokalista. Mirë, po mbi gjithta ajo shkon në vendin ku ai ka bën jetë. Po, njeti i tij shkon në vendin e duhur. Ka bën jetë për fshatin e tij, neve do thotë që fshatin apo në rrethinën fshatrat të cilat gravitojnë. Lagjën e tij, në xhaminë e tij, në xhamatin e tij, aty paketon dhe aty në xhami shpërndar, sepse kemi dhe kërkesa të tilla. Un kam dëshirë që në xhaminë e lagjës teme mu bosh shpërndar. Dhe ftohen familje të cilat do thotë në mënyrë graduale shkojnë, marrin pakot të cilat përgatiten, apo edhe ata të cilët nuk kanë mundësi, pra po themi neve këtu po duhet ka herë edhe me rujtë edhe shëndetin, qoftë edhe të njerëzve, po edhe të bashkëpunëtorëve tonë, kështu që atëherë ajo që familjen që ka nuk ka mundësi më ardhmë furnizue, neve do thotë shkojmë, do thotë ekipet tona deri në vend, tek shtëpia, ja lën ato që kanë me lën dhe kështu që largohen. Pra po themi gjithë me këto mundu me hik kontakteve, lutim Allahun që ta largojë këtë pandemi dhe t'i kthejmë normalitetit, dhe pastaj do të neve do të jemi gjithmonë aktiv që kemi qenë deri më sot. U pa se sofra Ramazan që ka me atë një që janë organizuar dhe iftaret e mëhershme, tani për shkak pezullimit të tyre iftareve do thotë shndrohet apo zëvendësohet me sofrën e Ramazanit. Besa ka pasur ndoshta kritika përpara, thëshin që pse nuk pi thirrni bashat të cilët kanë nevojë. Ja është rasti më i volitshëm tani në këtë rast, paketet ushqimore që përgatitet nga ana jush quhen bashkë për ata të hajnë një iftar apo një sefir. Neve do thotë ka qenë do thotë synimi jonë, edhe vetëm elhamdulillah që vetëm e kemi arrit, kështu që edhe do thotë në natën e Ramazanit kryetari i Këshillit e ka bojmë përmes mediave këtë njoftimin që neve në javën e parë të Ramazanit kemi synuar që t'i shpërndajmë 500 pako, do thotë ushqimore, që vetëm kjo vetëm është realizuar dhe mirë po shpresojmë që neve do thotë te i kalojmë këta. Vetëm vitin e kalum gjatë muajit të Ramazanit, që ka qenë kjo sofra e Ramazanit, ka qenë do thotë numre 1548 pako janë shpërndar. Do thotë flasim për shoqatën Bereqetin Prizren, do thotë 1548 iftare njerëzit do thotë i kanë dhuru për familje që janë më së të nevojshme. Neve po synojmë që deri në fundin e këtij muaji që kjo të dy fishohet edhe jo të tre fishohet. Pse jo edhe nga 2 herë dhe 3 herë të ndihmojnë ata të cilët kanë nevojë, do thotë që ndihmojnë me artikuj ushqimor, higjienik dhe me gjëra të cilat janë të nevojshme. Kur të njerëzit tonë janë bujar, këtë kemi vërej gjithmonë dhe jam i sigurt që gjithë ata që na ndjekin, por dhe që nuk na ndjekin gjithmonë kanë me realizuar ato se ju çka po synoni si shoqat ju, mi po për shkak ata që janë bujar, inshallah me lenin Allah do t'i dalim ball gjithëve këtyre, kuptohet me organizimin e juaj, inshallah do të fishohet, 3 fishohet ky numër i pakove ushqimore për iftar të nevojtarëve inshallah. Mos ka dyshim aty, sepse jemi në muajin e rahmetit, muajin e mëshirës, muajin kur Allah do të shumë fishon
të mirën, kështu që dhe njerëzit do thotë fal bashkëpunimit, po themi edhe njerë të imamëve me xhamatet e tyre, me diasporën, me bizneset, do thotë me gjithë të nderuarit, do thotë këto pasi vitin e kaluar janë dy fishue, pse edhe në këtë vit do thotë mos dy fishohen, tre fishohen, ne nuk dyshem këtu. Kur ti shefeni po bëj edhe një pyetje kështu të masi jemi tek aktivitetet gjatë Ramazanit, cilët janë aktivitetet tjera që ju keni realizuar apo do t'i realizoni? Po, neve do thotë si shoqat Bereqeti këtu në Prizren nuk jemi nal vetëm me këtë sofrën e Ramazanit. Neve kemi vazhduar edhe me një aktivitet që është shumë domethënës. Dhe këto ditët e para po vrej që vetëm shumë është mirë prit nga njerëzit e vullnetit mirë. E kemi do të shportën e Bereqetit, që neve kemi vendosur do thotë në disa qendra tregtare, në disa markete, në për fshatra, në për këtu edhe në për qendra këto qytet. Dhe qëllimi i kësaj ka qenë do thotë gjithmonë në konsulte edhe me kolegë, me imam, me stafin, me administraton, që neve t'ja mundsojmë njerëzve të gjithë marrin hisën sevap gjatë këtij muajit Ramazanit. Ndoshta një person, një familje nuk ka mundësi me dhuru 20 euro, 25 euro për një pakë ushqimore. Por neve ja kemi mësuar që ajo me 50 cent, me 1 euro, me 2 euro me kontribu në këtë sofër. Dhe kështu që do të nga gjithë këto shportat të merr një artikull, ai familje që furnizohet me artikull ushqimor për vete dhe familjen e tij mundet me dhuru diçka nga artikujt edhe në shportën e Bereqetit, e cila do thot pastaj do thot mblidhen ato artikuj dhe ju dhuron familjen e nevojshme. Vetëm ditën e djeshme në disa qendra që kemi pastru, themi tash që kemi marrë të artikuj që janë dhuruar, janë ndihmuar 55 familje. Sa bukur. Do thot janë ndihmuar themi me artikuj ushqimor. Kjo është që të bashkimi dhe kështu që do thot aty të gjithë po kontribojnë, të gjithë nga pak. Po themi nga ato që kemi mbledh ato artikuj ushqimor, kemi pas raste ku kemi pa dhe kemi aty automatikisht e kemi kuptuar që edhe fëmia ka kontribuar aty, qoftë me një sheqer të vogël, me një ëmbëlsirë që ka ndoshta një vlerë 10-15 cent. Mirë po ka qenë hisenik gjatë këtij muajit Ramazani. Do të neve ja kemi dhënë mundësinë që ata do thot me kontribue këtu, dhe unë përmes ekranit tuaj televiziv shpresoj rastin që ti falenderoj të gjithë ata të cilët po kontribojnë. Do thot dhe po i shohin ku po i shohin në shportat e Bereqetit, posterat dhe po kontribojnë me artikuj ushqimor. Qoftë me 50 cent, me 1 euro, me 2 euro, qoftë me një 5 kg miell, por pa e ndihmon një familje. Do t'ja kemi dhënë mundësinë. Nga aktivitetet tjera është edhe shpërndarja e shujtave ushqimore, do thot të cilat shpërndahen në prag të iftarit. Gjithashtu neve jemi duke vazhduar edhe me shpërndarjen e bukëve. Do thot ky aktivitet, thash edhe më herët, është aktivitet që vazhdon vazhdimisht gjatë gjithë vitit. Edhe në këtë kohë do thotë është duke vazhduar shpërndarja bukëve, shujta ushqimore, por ajo më e mira që ishte, do thotë thash kjo është shporta e Bereqetit në këto qendra tregtare që njerëzit me pak po marrin, do thotë dhe gjithë po marrin hise, do thotë në këtë bamirësi. Nga aktivitetet tjera të cilët neve synojmë, do thotë që të arrijmë deri në fundin e Ramazanit, inshallah me ndihmën e Allahut dhe me përkrojnë njerëzve të vullnetit mirë, po synojmë që këtë vit do thotë në shoqatën Bereqeti me bë edhe dhurimin e veshmbathjeve të reja për familje të cilët nuk kanë nevojë për festën e Fitr Bajramit me ble, rroba dhe kpuca për fëmijët e tyre. Neve inshallah do të mësojmë dhe ata do të vinë, do të përzgjedhin me fëmijët e tyre çka atyre do thotë u konvenon dhe u bjen për shtati. Gjithashtu nga një aktivitet tjetër që po synojmë me realizuar është edhe dhuratat që neve të po mundohemi të organizojmë për me shpërnda për festën e Fitr Bajramit, që t'i gëzojmë këto fëmijë, pse edhe ata do thotë mos të kenë, sepse për këto festa gëzohen më shumë të fëmijë. Padyshim. Neve gjithë gëzohemi që e kemi arrit qëllimin me i nejt besnik Allahut, me agjerim, me punë dhe me vepra të mira. Por fëmijët gëzohen sepse vishen me rroba të reja, hanë në mbëlsira dhe kësi gjona, dhe do të mundohemi që neve t'i gëzojmë edhe këto fëmijë, qoftë do thonë në çdo fshat, në çdo lagje përmes njerëzve dhe bashkëpunëtorëve tonë. Këta janë prej disa aktivitete të cilat do të karakterizohen gjatë këtij muaji të bekuar të Ramazanit. Ishte kënaqësi kur ti shevendi të flasim për shoqatën e juaj që koordinoni
pra për shoqatën e Prizrenit, për shoqatën humanitare e Periqetit në Prizren. Ju falenderoj përzemërsisht që keni marrë pjesë në emisionin ton. Shpresojmë që televizionistit tanë, mullnet mirit, bujarët që të ndihmojnë këtë shoqatën juaj, që ju të adresoni gjithë ato ndihma tek njerëzit që kanë me të vërtet nevojë. Para se ta përfundojmë emisionin, kërkojmë nga ju i nderuar, ju përveç se jeni koordinator, jeni edhe imam hoxh, kërkoj nga ju që të na bëni lutje para iftarit, që kjo lutje është e pranuar, ka thënë pejgamberi sallam, se është koha më e përshtatshme që të bëjmë lutje. Prandaj një lutje nga ju, së bashku me ju edhe ne të ngritim duart me televizionistit tanë dhe inshallah të na pranohet duaja jonë. Ja. Në emër të Allahut mëshiruesit, mëshirbërësit. Amin. Falënderimet dhe lavdërimet të takojnë vetëm ty, o kryesi i gjithësisë. Lutemi te ti që të na pranosh agjerimin e ditës së sotit. Amin Allah. Me i pranosh gjitha punë dhe vepra e mira që kemi bërë dhe të na mundësosh edhe më të tjetë të vazhdojmë me punë dhe me veprat mira. Amin Allah. Lusim Allahun xhaleshanu për hir të këtyre ditëve dhe netëve këtij muaji të bekum të Ramazanit, që këtë popull dhe këtë glob në përgjithësi ta largoj nga kjo sprov, nga kjo pandemi, sepse ti je, o Allah, i cili para se me kriju një sëmundje ke kriju ilaçin. Kështu që do të neve shpresojmë që edhe ky ilaç dhe kjo largim i kësaj pandemie të vjen nga ana jote. O Allah, o krijuesi i gjithësisë, lutemi që ti t'i shpërblesh të gjithë nënat tona, motrat tona, bashkëshortet tona, të cilat janë në këto qaste, në këto momente duke bërë përgatitjen e iftarëve për anëtarët e tyre të familjes. Mundin e tyre shpërbleja me të mirat e tua në këtë botë dhe në botën tjetër. Lusim, o Allah, që ti të gjithë njerëzit e vullnetit të mirë ti shpërblesh pa mas, ashtu që ti ke premtue dhe ashtu siç ti din. O Zot, o krijuesi i gjithësisë, kërkojmë nga ana jote që familjet të cilat nuk kanë çka të shtrojnë në sofrat e tyre, ti begatosh këto sofrat e tyre. Lutemi që ti të shërosh të sëmurit, ti mëshirosh të vdekurit tanë dhe të pasurosh njerëzit të cilët kanë nevojë për ndihmën dhe për karën tonë. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ju falenderoj Hoxhëvendit, Allah na pranoft këtë lutje dhe na pranoft agjerimin ton. Inshallah takojmë në emisione tjera në të ardhmen. Inshallah, Allah i shpërbleft edhe. Të nderuar televizionistë, jemi në kohën para iftarit, po e presim tani vetëm ezanit na thërret dhe ne të fillojmë të hajmë iftarin. Lut Allahun që të na pranojë iftaret tona, lut Allahun e madhruar të na pranojë duat tona. Deri në emisione tjera, unë Shqipron Saramati ju përshëndes me përshëndetje islame. Selamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. لا حول ولا